Konkursi për përzgjedhjen e drejtuesve të rinj të hipotekave nuk ka dhënë rezultat, shkak për të cilin do të shtyhet edhe dy javë të tjera. Lajmi u bë publik nga ministri i drejtësisë Etilda Gjonaj, sipas së cilës konkurset e deritanishme nuk kanë siguruar kandidat cilësor për këto poste. Në ka rezultuar dhe për këtë shpreh realisht keqardhjen që kanë pasur kandidatura tepër të dobta, 25% prej tyre nuk kanë plotësuar kriteret formale ligjore. Dhe pjesa tjetër që mbetet nga 25% që nga komisioni ka rezultuar se janë shumë të dobta dhe nuk arrim dot që të kemi në krye të këtyre institucioneve për të cilat ne duam të bëjmë ndryshim profesionistët më të mirë të vendit dhe për të sjell në funksion normal këto zyra të cilat sot janë gangrena e shërbimit përsa i përket çështjes së pronave në Shqipëri. Konkursi për drejtues të rinj të hipotekave u mbajt pasi kryeministri Edi Rama kërkoi personalisht dorëheqjet e krerëve të deritanishëm për performancë të ulët dhe korrupsion.